إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نور الغزر الله نفلم درائم وبرتين ديم ذي فالي خلقائم خلقائم بلي الله عز وجل شدنا أمرون بلي بيبرا بيتون عتقشية عتقشية وزن الله نكاكو شهوم درس عتقشية هوم والله نكاكو شهو دزان دشمائم لديك لأرهم سن نكات أدوروار ممريد كدر بس الله عز وجل Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i tij. Vëllezër të nderuar, sot me lejen Allahu Azza wa Jall, do të flasim për një temë shumë të rëndësishme, që është si të kënaqemi në namaz. Në këtë ligjërat do të përmendim disa shkaqe prej shkaqeve të koncentrimit në namaz dhe gjithashtu do të përmendim një çështje që nëse besimtari e përdor këtë çështje në namaz, këtë gjë në namaz, padyshim se do të jetë prej të koncentruarve në namaz. Ne kemi përmendur se 7 kushtet me të cilët besimtari e fiton xhenetin, njëra prej tyre ishte edhe el khushu'u fi s-sala, koncentrimi apo frikë respekti në namaz, ku Allahu ka thonë qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kanë shpëtuar besimtarët, të cilët kur e falen namazin e falen me koncentrim dhe me frikë respekt dhe me kënaqësi. Ora sikur që ka thonë Ibn Timia se koncentrimi në namaz është vajib. Allahu Azza wa Jall ne ka obligu namazin, por ne ka obligu edhe koncentrimin në namaz. Dhe për këtë arsye, pasi që Allahu kur në obligon të shka, Allahu e din se ne kemi mundësi që ta veprojmë. Ne kemi mundësi që ta veprojmë këtë gjë. Përnda i dërguar e Allahut në hadithën e vërtet thot awwalu shay'in yurfa'u min hadhihi al-umma al-khushu' e para gjë e cila ka më ngrit nga ky umet është khushuja, koncentrimi në namaz, hatta la tara fiha khashi'an, përderisa nuk kemë pa thot njëri i cili ka kënaqësi në namaz, ka koncentrim në namaz. Në një hadith tjetër thot e funda gjë që ka me u largu nga kjo umet është namazi. Pra e para gjë, pra mas vdekës për nga mërës sa sahabët, radhi Allah në kam pa të khushu në namaz. Mirë po, me koha tonë, njerëzit që janë largu për rrugës e selefit, janë largu për dituris dhe e kanë shetani i malkuar, i ka mashtru, dhe e para gjë e cilja ka më ngrit nga kjo umet është koncentrimi në namaz. Çka është sirrul khushu? Ne fshirësia e khushus. Ne kena e përmendur të ndërruar vëllezër një metodë. Do ta përmendim dhe secili prej neve
nëse e praktikon këtë metod në namaz, pa dëshim se zemra do të knaqët në namaz. Dhe se cili për njerëzve, e cili e ka provu këtë metod në namaz, këtë gjëra që do të përmenzin, pa dëshim se do të zemra e ti dhe shpirti i ti ka me shiju namazin, ka me shiju knaqësin në namazit, do të friksohet në namaz. Para së të përmendim, se cila është fshehtësia e koncentrimit në namaz, në ruar gëzër, do të përmendim gjërat që na pengojnë drejt hushus. Cilëtën atë gjërat që na pengojnë? La budde mine e tahlije kable tahlije. Pa tjetër duhet që t'i gjveshim gjërat e këqia para se të vishemi me gjërat të mira. Pas të zbukurohemi me gjërat të mira, së pari duhet që të gjivishemi nga dhe të largojmë gjërat e këqia. Sikur se për shembull dhe të ruar një gotë, nëse e marim me fleqësirë dhe dëshirojmë që të fusim në të mjalt, çka do të bëhet? Nuk kemë mundësi ata, se do të përzihet mjalta me fleqësirën. Po duhet, për shembull, duhet atë gotën ta pastrojmë, ta largojmë atë fleqësirën, pastaj ta pastrojmë mirë me detergjent dhe pastaj të fusim mjalt apo diçka të mirë në të. Pra e para gjë e cila është, janë mëkatet. Mëkatet të largojmë prej zemrës sonë. Nuk ka mundësi besimtari të shijon namazin nëse në zemrën e tij ka mëkate. Nëse ai vepron gjuna, nëse ai ka në zemrën e tij urrejtje, xhelozi, mendje madhësi, dashuri ndaj mëkateve, dashuri ndaj jetës së kësaj bote, ka kibër, edhe gjitha mëkatet që të gjithë i dim. Po duhet zemrën tonë, duhet trupin tonë, që më së pari vëllezër të largojmë të gjitha mëkatet. Atëherë të zbukurohemi me gjërat e mira. Thot i dërguari Allah, kush i posedon tre gjëra, ka me shiju ëmbëlsirën e imanit. Pra imani ka ëmbëlsirë të dërguar vëllezër. Dhe ëmbëlsira më e madhe e imanit është kur ti e fal namazin. Sepse çështja më kryesore e Islamit është vetëm namazi. Namazi ka ëmbëlsirë. Dhikri ka knarësi dhe ëmbëlsirë. Duaja ka ëmbëlsirë. Punët e mira, leximi i Kur'anit, haxhi, umreja, të gjitha veprat e mira kanë një knaqësi vëllazër. E pejgamberi sa e ka përmend, kush i posedon këto tre gjëra e ka shiju ëmbëlsirë e imanit. Ëmbëlsirë e imanit. E para është që Allahu dhe i dërguari i ti të jetë më i dashur tek ai se çdo gjë. E dyta është që ta don vllavin e vet vetëm se për hir të Allahut dhe e treta vëllazër është që të urresh të kthehesh në mëkat, sikurse që urren të kthehesh në, domethënë, sikurse urren të hidhesh në zjarr. Që do me thonë se dikush prej neve, vëllezër, është i udhëzum në rrugën e selefit. është i udhëzum në rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po në zemrën e ti akoma gjindet mos pendimi për ndonjë mëkat. Po vaki e pendu për këtë mëkat, mirë po në mëkat e donë. Edhe vazhdimisht nëse të ipët momenti në rasti, qasti ti e vepron atë mëkat. Për diri sa nuk pëndohu shpet të gjitha mëkateve, ëmbëlsirën e namazit nuk kemi shiju asnjëherë. Knaqësinë e namazit, lezetin e namazit nuk kemi shiju asnjëherë. Pra të urresh, të kthesh, pra ta urresh mëkatin, jo me dash mëkatin. Se cili për neve ta kontrolloj zemrën e ti, se ndoshta e don ndonjë mëkat, prandaj edhe lidhja me Allahun është e dobët. E para është pra, të largohesh për mëkateve. Të largohesh për dyshimeve, për shubuhateve. Shubuhate të largohen me ilm. Nuk ke mundësi me kon selef. Nuk ke mundësi me kon rrugën e selefit, sahabëve, nëse ti nuk mëson detyrisht për çdo ditë.
Nëse ti nuk e ngrit vetën tënde me dituri për çdo ditë, është humbur ajo ditë në të cilën s'ke mësuar diçka të re. Shubohatët prej zemrës, dyshimet prej zemrës largohen me dituri. Kurse mëkatët prej zemrës largohen me devotshmëri. Dhe duke vepru punë të mira dhe duke u pendu tek Allahu Azza wa Jalla. Pra e para është, gëzër, ta pastrosh zemrën për të gjitha mëkateve dhe të pendohesh tek Allahu Azza wa Jalla, ti jesh njeri penduar, të ecësh nëpër tokë i penduar. Jo ta dush mëkatin. Jo nëse në vend një shans për me bën gjuna kam me vojë. Jo, ti e don akoma atë mëkat. Ti s'e pendu për mëkatin. E dyta, Lëzër, është çështja e dytë që të pengon prej hushus, prej koncentrimit në namaz, është, Lëzër, thënja jote nuk muj. S'muj me mu. Pra, i ke thonë vetës se unë nuk mundim që të koncentrohem në namaz. I ke ndu vetës tonë dhe penges. Unë nuk muj të alo filen më katën. Unë së në lo alkoholin, unë së lo gibetin, unë së në lo shqimin në haram. S'muj. Masuj s'muj. Mundesh, po ti nuk don. Në këtë bot, gjdo gjë, dhe me thonë, mundesh t'a bësh. Përveç se nëse është, dhe me thonë, dhe një qështja të në shka është, dhe me thonë, qëka i të konë Allah të azogja. Po qështja të shëriatike, të gjitha mund t'i veprojsh dhe t'i bësh. Pra, qëtoni malkuar dhe zërë. Qëka i thotë njeri jutë? Nëse dëshiron shejtani i mallkuar ta ndalon njeriu besimtarin prej një veprë, i thos se ti nuk mundesh me bë. Edhe besimtari bindet se s'e bën, edhe më nuk e bën. I kanë du pengesë vetes vet. Do t'ju hap. Pra dikush thot për shembull, unë nuk muj ta uli shikimin. Allah hoxha, kur më del një vajzë e bukur përpara, shumë i dot jam afton, s'muj me ul shikimin. Allah të ka thonë, thuaj besimtare me ti ulen shikimit. E marrë një shembull. Nëse një mujrim, kriminal, e ka marrë një thikë, edhe të ka nënë në fitë, thikë e sprekt, edhe thotë, ka me kalu një vajzë e bukur shumë, nëse e shikon, ka me të ferë. Cili për neve, cili për neve do të kishë shiku atë vajzët. Jo vajzë. Po edhe hyria me zbrit prej qilit, do të kishëm shiku aftë. Se ferë në qafë aftë. Dhe me thonë, mundësh. Mos tuj se së mundësh. Unë e mëna shemë dhe shikimi, po gjdo, për shdo më katë, për shdo qështje. Së mundë mu bo hafëzikronit, mundësh mu bo hafëzikronit. Po ti zdonë. Kjo është një shembull vetëm, shumë i thjeshtë. Një shembull tjetër. E kanë marrë një elefant. Dhe e kanë bërë një test. E kanë testuar elefantin. E kanë lidh komën me një litar. Litari ka qenë i gatë për shembull 5 metra. Dhe kur ka arrit elefanti për shembull deri në 5 metra, e ka s'ka mujt me ismatona se ka pas komën e lidh dhe e ka ngrej komën mbrapa kështu. E ka ngrej komën se s'mund më se litari e pengon. Ka shku njaf, ka shku djaf, dhe elefanti e ka bind vetën se unë nuk mund ta të kaloj ma shumë se 5 metri. Dhe pasaj e ka në prej litarën elefantit, dhe elefanti ka shku diri 5 metre, kur ka mërin në 5 metre edhe e ka ngrit komën, duke me ndur se së mundët me shku i ma në aton. A i se ka komën e lithë ma? A i mundët me jetë ma në aton? Mirë po i ka vëndu vetës se vetë se unë e ma nuk kam mundësi të hecë i ma në aton. A i mundët? Edhe ne mundët, vëzër. Edhe ne mundët me që të kemi koncentrim namaz. Kemi mundësi që të friksohemi Allahët namaz. Kemi mundësi që të shijojmë namazin. Mirë po së qëtoni, ka thonë krije se ti, që sa veti të falë namaz, mundohësh, a i të bënë vezme, se ti së një kjarit, kënaqësinë në matë, së mundësh. Edhe këtë fjallën së mundësh të largojnë prej vetës dhe së cilë prej neve mundët që të jetë prej atyreve së cilët i së cilët falë namazin me khushu. As salatu bila khushu kel gjesedin bila ruh. Namazin dhe zërë, pa khushu, pa koncentrim,
është sikur se trupi pa shpirt. Trupi pa shpirt, ku e qëmë? E qëmë të vorët. Ska, kur qo, ska të bi. Edhe namazi, namazi është trupi, kurse shpirti namazi është koncentrimi. Është hëshuja. Po japë një shembol tjetër, lëzër. Me shembol kuptohen definicionet. Në një person, një orë për neve, i ka vdek dikush i afërt, i ka vdek vllavë, apo dikush i familjes. Edhe nëse të thonë që të qëndrosh me ta në shtëpi, ta rujsh gjithë natën. I ka dalë shpirti. Edhe ti pranë vete e ki vllavin tënë, ose të ka të familjes të afërme, ki që ka e donë shumë. A ki mundësi me qëndru matë, ku dhe di se i ka dalë shpirti. Si e rehatë? Shpirti nuk është rahat. Nuk mund është me njëtë ma del, ki me dal jashtë se friksohësh. Kështu është ajë person i cili e falë namazin pa hëshu. Hinë namaz, nuk shjëpë të arsi. Hinë namaz, trishtohësht në namaz. Dhen eron namazi. Illa alal khashiin. Wa inna illa alal khashiin. Allah dhe kronë, me të vërtet namazë është i rëndë, përvese ata që e falen me khushu, me kënaqësi, është i lehtë edhe është kënaqësi për ata. Po nëse thot, mjeku vjen dhe konstaton se vllavi ton, elhamdulillah, i paska arë shpirti afton, se nuk kanë akoni, s'paska vdek afton. Ti më njerë kime i në dhomë, edhe kime u afru, edhe kime qave, edhe kime puth, ti ndihmojsh që në shala që në oshët sa ma shpejt. Pra kër i këthejt khushuja, njerët në namaz, i këthejt edhe kënaqësia, edhe i këthejt edhe lumëturia. Atëherë, dëzër, shka është fshehtësia e khushus? Cila është fshehtësia e kënaqësis në namaz? Është, dhe majën i mendë, që me zemrën tënde, të vendosish me zemrën tënde, kjo është fshehtësia e koncentrimit në namaz, të vendosish me zemrën tënde që çdo fjalë që e thuë në namaz, të ja drejtosh Allahut. Që çdo fjalë që e thuë në namaz, të ja thuash Allahut, të ja thuash Allahut Azza wa Jall. Kur të hish namaz, fjalët që i thuë, Allahu t'ja drejtosh direkt. Mos e fal namazin, unë jam të fal namazin, hajtë ta kryvesh namazin. Jo, vendos me zemrën tënde që të gjitha fjalët, veprat, të sbihin, të kbirin që e bo namaz, jam duke të ta drejtu ty, o Allah. Azza wa Jall. Do, drejtoja fjalët në namaz Allahut Azza wa Jall. Mos e thuje shpejt dhe del për namazet sikur se mos me fal namaz. A e majtë mend, vëzër? Edhe njerë përshëtëris, që të vendosish me zemrën tënde çdo fjalë, çdo vepër që e thuë në namaz, t'ja drejtosh Allahut Azza wa Jall. Ku të lidhesh me Allahun? Mendo se Allahut Azza wa Jall i duke bisedu me Allahun Azza wa Jall. I fletë Allahut, edhe ai ti të fletë. Bisedon me Allahun, edhe ai bisedon me ti. Po, jep një shembull, vëllazër. Para me ndonim, nëse e merë edhe inqizon një bisej tëndë, edhe i adreton vlavit tëndë, edhe i thuve vlavit tëndë, selam aleikum aleikum selam, edhe e nqizon, pasta i adërgon. Aja ndëgjon, mas disa orve, ka me ndëgju. Edhe nëse e merë mobilin apo telefonin edhe e thret vlavin tëndë direkt, edhe i thu, assalamu alaikum, a i thot, alaikum salam, po si e vlov jem, a e mirë, a e di se unë e ti du për hirtë Allahut, edhe a i thot, edhe unë e du për hirtë Allahut, Allahu në dash për atë që më dashte. A ka dollin vëzër, mes asaj, kur ta inqizosh, dhe më thonë, ja qonë një inqizim, edhe kur ti drejtohesh direkt, vlovit tëndë. Kështu Allah i dashër. Kur ti është në namaz, i fol Allahut Azza wa Jall. Jo si kurse matin që zimë, atë më të fol në namaz, aman, si ta pranoja Allah i mirë, si më se pranoja, qënosh?
Jo, drejtojo Allahut. Bisedo me Allahun Azza wa Jall. Gjithashtu edhe një shembull tjetër. Nëzër, nëse e thuni poezinë në veti, e thu. E thot atë poezinë veti, edhe nëse e thuni poezia thuni shokën. Dëgjojni poezinë sa të mirë edhe ja thu shokët ose ja thuë në një mezhlis atë poezinë. Tjetër ndjenja kemi pas kur ta thuash direkt njerëzve dhe tjetër ndjenja ki kur ja thuë për shembull vetëm vetes atë poezi. E nëse është namaz jot në këtë mënyrë, vëllazër, dije se ti ke më kënaqur në namaz. Nëse çdo fjalë vetëm Allahut, dije se ti nuk ke më rak më mbaru namazin. Ke më rak sa më shumë me zgat namazin. Ke dëshirë sa më shumë të falësh. Sepse çdo fjalë ja drejton Allahut Azza wa Jall. Edhe një shembull po ja dëtor. Nëse një person vëllazër han ushqim. Edhe han shpejt. Apo ndonjëherë në përshëmull të gjitha llojet të ushqimit i përzin. E përzin për shembull ëmbëlsirën, pasulin, supën, langët, këtë i përzin në vend, edhe i han shpejt edhe a ka më shiu atë ëmbëlsirë? Nuk ka më shiu. Edhe i han shpejt, më thon nuk ka, më thon e ka është ngjë një herë. Mirë po nuk është kënaqur me atë ëmbëlsirë, me atë ushqim, s'është kënaqur si ka humbë rend. Nuk ka hanë kadal, nuk ka hanë si duhet, i han shpejt. Kështu është dhe aje cilje falë namazin pa koncentrim. Thot Ibn Qayyim el-Jauziju të ndërruar vëllezër. Pasi që ta lexosh kur të hish në namaz, edhe ta lexosh Fatihën, thot pas çdo ajet që e lexon, ndalu pak. Pas çdo ajet që e lexon, ndalu pak edhe mendo se Allahu është duke ta kthy fjalën tënde. Sigur se ike duke ndëgju për gjigjen e Zotit tëndë. Pra kur thuish Allahu Ekber, e len dë njën pra pas shpines, dhe i dretohesh vetëm Allahut Azza wa Jall, para teje është Allahu. Qëfu me ndoj namazin? Kur tishtë namaz, Allahu Ekber, dë njën e lajën pra pas shpines. Edhe para teje ka donë Allahu Azza wa Jall. Kelim hu, edhe foli Allahut Azza wa Jall. Se kur thuj është i Elhamdulillahi Rabbil Alamin, thot Ibn Qayyim, thot ndalu pak. Dhe me ndosë Allahu thot, Hamedeni Abdi, robi më falemdraj. Kur thuj është Ar-Rahman Ar-Rahim, Allahu thot, Ethna Alej Abdi, robi më lavdraj. Maliki o midin, kur thot, Allahu thot, ndalu, edhe mendoje se sigur Allah është duke ta kthy fjallën, edhe Allahu e zot këtë fjallë. Kështu ka thonë hadithi kusin, sigur që e përmëndën e dresën e kalu. Allahu thot, me gjedeni abdi, robi im, më madhëroj. E kur thot, robi, i jakën abudu, i jakën e sta'in, Allahu thot, hadha bejni ve bejni abdi. Kjo është mes me dhe mes robi tim. Vetëm unë është përblej robin tim, veli abdi ma sa'el, randalu, edhe kujtoje këto fjallë që i thotë Allahu Azza wa Jall, nëse dëshiron të që të flasësh me Allahu Azza wa Jall. Dhe robit i lakon a që kërkon, e pas të robit i kërkon i hidinu sotë të mësikim, dhe në fund të Fatihas. Pra kështu dhe Ibn Qayyim el-Jauziju, thotë nëse dhëni me përjetu namazin, sa her që e thu një fjallë në namaz, nalu pak dhe me ndohë se Allahu Azza wa Jall të këthen. Ka thonë për nga mele samë një hadith, ndoshta dikush për neve se kanë dëgju këtë hadith. Kur ngritët robi me falë namaz, Allahu Azza wa Jall ja drejton besimtarit, mu'minit, ja drejton fitirën e ti drejt ati. Allahu drejtohet. A ka mundësi? Ka mundësi. Allahu drejtohet drejt teje. E drejton fitirën e ti drejt ti. Fe idha eltefet te aradha Allahu anhu, e nëse largon, nëse largohesh, nëse lëviz, Allahu largohet prej teje. Lëvizja bëhet me zemër, por lëvizja bëhet edhe me gjymtyr. Por me zemër si e duke menduar për shembull te Allahu Azza wa Jall, dhe Allahu e ka fytyrën ka ti, e ti kur lëviz me zemër kur mendon diçka tjetër, Allahu e largon fytyrën prej teje, dhe çka thot Allahu? Allahu thot: "Ya ibn Adam, ana khairun mimman taltafitu ilej,
O bilja, Allah o thot. Edhe me ndoje këtë fjallë, o bilja dëjbit, unë jë ma i mirë, ma i dobishëm se sa në atë që ti po drejtohësh, që po këthehesh, ja, po ma këthen ti muhe shpinën, edhe këthehesh, nga, më thëmë këthehesh nga nga tjetëra, për. E ndronë mendim, pra Allah o zëvjallë thot, unë jë ma i mirë edhe ma i dobishëm. Edhe Allah o zëvjallë e thot këtë fjallë. Fe i dha ekbele ala osra, pra pasaj për robi kër këthehet për sëri, në namaz edhe me ndonë Allahun, Allahu për sëri e këthen fityrën ka robi. Mendoj e këtë hadith, për nga me të rësama, Allahu dretohet ka hëtë kërë falësht në namaz. Edhe gjdo fjallë që a thu, thuja Allahut azza wa jall. E thot, nëse për sëri thot, e largon mendimin apo lëviz, Allahu thot për sëri thot, e largon fityrën prej robit të ti. Ibn Kaimi i ka transmetu disa hadithet të njajshme, 4-5 hadithet janë të njajshme, pra në Sawaik, El Mursale, hadithet janë pra sahih. E nëse vëzër e bëjmë kështu namazë që kështu e thamë, atëherë ne do shqyëm knaqësi në namaz. Kjo është fshehtësia e koncentrimit në namaz, edhe njëre përsëris nëse ti me zemrën tënde i drejtohesh Allahut Azza wa Jalla në namaz, dhe çdo fjalë që e thu, ja thu Allahut Azza wa Jalla, në këtë mënyrë do të arrish khushuën dhe knaqësinë në namaz, asbabul khushu, cilat janë shkaqet për ta fituar koncentrimin në namaz. E para është el përgatitja për namaz, el istidadu lis-salah. Më përgatit për namaz, mos më shkon namaz me ardhmën me të ngutë më ata. Por para se me e fol drekën apo në namaz për namazeve, përgatitu vllavjem të shtëpia për namaz. E para është këtu bën pjesë, më thon 6 çështje. Para është isbaghul wudu. Abdestin merë mirë. Dhe gjatë abdestit, mos e merë abdestin, vetëm ta marë abdestin për namaz. Po jo, me ndo se Allahu është duke t'i falë mëkatët, kur t'i losh fytyrën, t'bin mëkatët për fytyrës. Kur t'i losh duar t'krahët, t'bin mëkatët për krahëve. Kur t'i losh këmbë, gjithashtu hapëton. Koncentrohu në këto gjëra, përjetoj këto gjëra. Pastrohësh. Për të Allah, për të taku Allah, si ku që e përmendëm rastin e Ali ibn Husein, u ka zverdh, u ka dridh, pse dridhësh, pse zverdhësh, ka thonë fjallë madhështora, a e dini se para kujt jam duke dalë, ojo njerës, u ka zverdh, si ku se dykush përshënë me shku të kasapi, me thonë, krije, qashtu u ka trishtu, u ka dridh. Pastaj, nëjës të marrë shmir abdes, bënë e doanë, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Me bë dua rapton. Çka dua? Ka vënë sa hadithi është muslim. Kush e bën kët dua? Në ditën e gjykimit. Edhe mendoja kët hadith valla. Ditën e gjykimit kur dal përpara Allahut, Allahu ka me të jap tet dyert e xhenetit. Mos e bën dua veç vetëm ta. Jo, mendo. Çka të thon? Dëshmin se Allahu është i vetëm në ton adhurimin dhe se Muhammedi sallallahu nuk ka shok, nuk ka shirk, nuk ka ortak dhe se Muhammedi sallallahu është dërguari i ti. Allahu ka me të shenë dhe gjykimit të dyërt e gjenetit dhe ka me thonë hynë të cilat dush dirë për dyërve të gjenetit. Është një hadith tjetër i cili është në Tirmidhi që kalbon e bon sahi i dhe ashtu mas abdes me thonë Allahu me gjallni minet të wabin wa ej'alni min al-mutahhirin. O Allah, më bën për atyre që pendohen dhe më bën për atyre që pastrohen. Sepse Allahu Azza wa Jall i don ata që pendohen dhe i don inna Allaha yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutahhirin. Allahu i don ata që pendohen dhe i don ata që pastrohen. Është një hadith tjetër i cili është në, domethënë, Sahih, gjithashtu i thotë Sahih. Subhanak Allahu bihamdika Eshhedu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Edhe këtë më thon mbas abdestit është sunet. Kjo është doja edhe e kur të ngritemi prej mexhlisit. Çështja e dytë e përgatitjes për namaz është e zonë kur thirr. Përsëritë atë që e thot muezini. Atë që e thot muezini, nëse dëshiron ta kesh problemin e muezinit, njëjtë thuj fjalët e muezinit. Dhe pastaj ka thonë asam, qonë e salavatën bi mu, sepse aji cili qonë salavatën bi muhët, njëherë, tek Allahu të ashtë problemë dhëtë herë. Allahu do qonë bi të dhëtë herë. Pastaj kërkoni për mua, thotë pejgamberi, a.s. thotë, kërkoni vesile.
Vesile është një grad e lartë në xhennet që askush nuk e meriton përveç se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kush kërkon për mua vesile, ka me fitu shefatin tim. Kërta përshke do Allah i dashër, edhe shpresoje për Allahot shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Doaja është pas e zonët, Allahumma rabbi hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'ad. O Allah, jepja atë vasilin, jepja atë veni ku ti e garantove, për nga metrë e samë, e nëse bëjmë këtë duo kështu, edhe shpresojmë shefatin, pa dëshirëm se zemra jonë ka me lëvizët. Ti bëjmë i badetet me dëshirë edhe me kuptim edhe me meditim. Qështja e tretë lëzër prej përgaditjeve në namaz është, bëjsh duo mes e zonit dhe i kametit. Mes e zonit dhe i kametit, me bu duo, me që durët, edhe me lutë Allahun. A e ke lutë dhe njerë Allahun, o Allah, më banë për atyrive cilët koncentrohën në namaz. Allahume, i gjallni min el khashirin e fis salah, o Zot, më banë për atyrive cilët e falin namazin me frikë respekt. A e ke lutë Allahun dhe në këtë doa. Lutë Allahun, azza wa jall. Kjo është kitë është para pregjitët për qëtit, kur ti ishtë namaz, të knaqës namaz. Se Allah, azogel, kur robi i qënë dur të kalot, Allah ot i vend turp për robit me akthime asgjë. Ose ka me qëpërbli Allah, azogel, ose ka me të pranu doan, ose të argon një fatë keqësi, ose të arun në dhënë i gjëkimin. Njoni me tha, Allah, o gjo, tha, unë e be tha, së për mundi, së për kam mundësi me bërë doa, tha namaz, pëse, tha, po tha, e zoni, ka me të të i forë sunet, tha, s'kina ko, tha, thash, a i falë, thash për shemë në sunet e drejkës, po. Po thash, në sunet e drejkës, kur të bish në sejde, lutë Allahun edhe shqip mundësh, në sunet, pra ti edhe ma mirë, edhe koha me sezonit i kametit, edhe namaz, edhe në sejde, ma ofër Allahu të azze o gjelë. Akrabu, ma jekunu, el abdu, fi salati, vë vësajit. Ma ofër, min rabi, ma ofër Allahu, robi është, kur ai është në sejde. Tu i falë dhe rëqate, ndalu pak ma te për në sejde. Edhe lutë Allahun azza wa jall, o Zot, fardush, gjallni me lëkhashin, o Zot, më bëmë për atyri cilët e falë namazin, me khushu. Pra duaja, mes e zonit dhe i kametit, është prej, dhe më thonë, momenteve që pranohët duaja tek Allahu azza wa jall. Qështë e katër të ndërruar vëzër, është misfakin me përdorë. Shumë prej neve dhe me thonë e neglizhejmë, nuk e përdore misfakin, mi po ka dhe me thonjet madhe misfakilet. I dërguar atë ka thonë, ma të halatun lilfem, mërdatun lirrab. Misfaki është pastri dhe knaqësi për Allahun, azarjel. E knaqë Allahun misfak. Në hadithin tjetër ka thonë, leula en e shuka ala ummeti, le emërë të unë bisë siwaki inde kulli sala. Sigur përse e kisha rëndëru umetit tim, do të kisha urdhru që për gjdo namaz të përdorën misfakin. Për gjdo namaz. Para namazit, i pastron dhomët me misfak dhe hinë namaz. Dhe me këtë, më thonë vepër, e knash Allahun azza wa jall. Shumë pak për neve e përdore misfak. Dhe kjo është një para pregatitje për të ndik nashësi në namaz. Qështja tjene vëzët me vesh teshat bukra për namaz. Një unë i tha, hoqë, tha unë e the fale me pijome, a bënë tha me fale me pijome namazin. Tha është i kur shkon, dykon, mu taku me një njerë për shemë shkash për nësi, a bënë, kur shkon, dhe një darësën, kur shkon, njerë, vesh, i vesh, teshat më të bukra, që ka mu taku me njerëzit. Po ti, i të taku me Allah në aso, që. Veqit të eshat më të bukra, parfymosu mirë, para Allahot ka medal. Ja, thot, Allah thot kronë, khudhu zinët e këmë inë të kulli me zgjit. Zbukurohoni me të eshat të bukra, me një zinëtën, stolisoni për gjdo namaz. Për gjdo namaz, thot stolisoni me të eshat të bukra. E gjashtë, dhe të rësh, mos i lenë sunet. Fale sunet. Sepse aji cili i lenë sunet, shtir e ka më uknash në farsë. Se sa i dërguar, vajta ka thonë, kush i falë 12 rekate sunet brenda ditës, Allahu janë ndërton një shtëpin gjenet. E ata i kemi përmenjën ditë sabahit, gjosh të drejkës, 4 para dimë ropa, dimë mas akshome dhe dimë mas acis. Allahu të ndërton një shtëpin gjenet. Po ka thonë i dërguar, vajta, po kush i falë edhe dimë mas
mas si ti ka fal, i ka fal 6 drekës, 4 para edhe 2 mas, po edhe di kush i fal mas drekës, Allahu e ka merrujt prej zjarrit të xhenemit. Pra atë Allahu që e ruan prej zjarrit të xhenemit, domodin e ka fal këtë mëkatët. Pra sunetet janë shkak që të falen ti mëkatët. E kur të falen ti mëkatët, ti ke mua pa mëkatë kemi te Allahu me zemër të pastër. Dhe kemi drejtu Allahu të azzavgjede dhe kemi shiuk në shësin e namazit. Rekata el fejri, khajrun min e dunja u ma fiha. A ka thobi nga mesa, kush i fol direqatet sabahit, sunetet e sabahit, më mirë se mi avon kitë bodhën dhe shakon e të, po a i cili fol të njetën, para mëndo sa shpërblime ka vitu të Allahu azzavgjede. Vitrin, mësele vitrin, me lajutin, falajse minna, kush nuk e bon vitrin, kush nuk e fal vitrin, nuk është për neve, ka po pika me zonë. Pra ke kujdit, lajdoshur, që ti falish sunetet, e nëse i falish sunetet, kimu para përgradit për me hije, edhe në më thonë në farës, dhe kimi shju ëmbërsirën, ëmbërsin e imanit. Qështja e dytë, për ta fitu, lëzër, për shkaqeve të hushus, është me u qëtësu, më u qëtësu gjatë faljes së namazit. Thotë për nga menë sallallahu aleyhi vesem, kur ka falë namaz, kur është këthi për rukuës, ju ka drejtu të gjithë, dhe më thënën, kosit. Ashtit, të gjithë, dhe më thënë, kosit, dhe më thënë, ju ka drejtu për nga menë sallallahu aleyhi vesem. Dhe më thënë, është drejtu në namaz, ruku e ka drejtu rukun, sejde e ka drejtu sejden edhe është qëtësu. Pra qëtësimi në çdo rukun dhe në çdo vajib, prej vajgjive duhet me uqetsu. Për nga mena sa pëse ka thonë ati që e haraj namaz, që ka e falë namaz në shpe, që ka e thonë? Irgja, fa salli, fe inde kelle, lem të salli. Këthehu dhe falu se ti që e falë. A edhe një, edhe një, ditra e ru ka falë, për nga ka thonë, më mëso, për nga mena sa më ka thonë, kur të lidhësht në namaz, kur të bishë të ruku, që të sohë në ruku. Kur të thesh, se mi Allah ole me lhamide, në kom, që të sohu. Që të sohë ofëtëm. Dikush, para se me thonë, se mi Allah lëve, bjejnë minjën sejgjën. Ki nuk është qëtësu në namaz. Ki se ka falë, se ka borë, shtyllën për shtyllëve të namazit. Gjithashtu, i bën këtët e thotë, vjedhja më e keqe, vëzër, vjedhja më e keqe, cëllë është, aj i cili e vjedhë namazin. Ka thonë me nësëm, vjedhja më e keqe është, aj i cili e vjedhë namazin. Thanë sahabët, ja Resulullah, si ka mundësi njeriu ta vjedhë namazin? Për nga mjeri sallallahu alaihi wasallam tha, nuk e plëson rukun dhe nuk e plëson sejden. Dhe nuk e plëson khushun. Pra, nëse ti se plëson namazin duhet, nëse nuk e fa namazin me khushun dhe me, dhe më thonë, me qëzo rukun qësi, atër ti ke vjedh, e ke vjedh namazin. Në hadithin tjetër, thot për nga mjeri sallallahu alaihi wasallam, shembulli ati i cili e fa namazin dhe nuk e plëson rukun dhe nuk e plëson sejden, është sikur se shembulli ati i cili ka para vetën shumë ushqim, edhe shumë është i umë, edhe thot i hanë vetëm se një hurmë edhe di hurmë a i hanë. Asë se ka e në kutësin, asë se ka kënaqat. Shembulli ati që se falë namazin me khushu, shembulli ati i cili nuk qëtësot e namaz, është sikur a i cili për shembull duhet mu kënaq me namaz, duhet me mu, dhe më thot mu ngi duke e këfolë namaz, duke me ngi shpirtin, a i nuk ngi, sikur se mi hanë një hurmë, di hurmë a i hanë edhe qash, edhe e pëse lamë. Su ka ngi me namaz, shkëna. Si kusaj personi që li kur hampu, veç di urma shka janë. Lëzër, e trejta është dhe me këtë, inshallah, e mbarojmë, se ka shumë, më thonë, shumë shkache, dhe shkacheve të, për ta fitu hushun në namaz, është kujtoje vdekje në namaz. Kujtoje vdekje në namaz, momentin e vdekjes, lëzër. Momentin e vdekjes është i rëndë. Gargara është i rëndë. Frimoret gjatë vdekjes janë shumë të rëndë, lëzër. Edhe shumë është moment i vështirë. Prandaj pejgamberi sa më ka thonë inna lil mauti la sakarat. Me të vërtetë te ke kanë shumë rën. Edhe ka bëu dua Allahumma hawin aleyna sakaratil maut. O Allah na lëson ne agonin e vdekjes. Ka bëu dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kur të hiqesh në namaz, kur të vdekesh. Edhe bona që namazi jo të jetë namazi, sigurisht se namazi i fundit me kon. Kur të hiqesh namaz, bona llogari, llogari vetëm se mo ki namaz është i fundit. Edhe është e vërtetë se cili prej neve nëse jemi operative që falim namazin, kemi vdekë mas një namazit. Ose kemi vdekë mas sabajt, ose kemi vdekë mas dreke, ose mas këndije, ose mas akshamit, ose mas asi. Pra kur të falisht namazin, logarit e vetën se ti jetë duke e falë namazin e fundit.
Sigur se me një shembull dikush të thotë për shembull, fal namaz se edhe më shkon krija pas kit. Ç'ki më falat namaz? Nëse fal namazin e fundit, dikush thotë për shembull, ke namazet e fundit, thotë edhe s'ka më namaz, ka më të mit. S'u falësh ti. I falë edhe rekate, para më do si kam i falë edhe rekate. Çfarë xhushuje? Çfarë koncentrimi? Çfarë duaje? Pra do të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, udhkurul mauta fi salatik. Përmende vdekjen në namazin tënd, kujtoje vdekjen në namazin tënd. Sepse njeriu thot i cili e kujton vdekjen në namaz, do të shijon thot kënaqësinë në namaz. Do ta fal namazin ashtu siç duhet. Edhe thot fa usalli salata rajulin la yadhunnu an yusalli ghayraha. Edhe fal namazin e një personit i cili mendon se s'ka më fal namaz mas ti namazit. Po kur ta falësh namazin, fal namazin si më pas namazit që më fal. Edhe gjithmonë kujtoj agonin e vdekjes, momentin e vdekjes, momentin kur kam dal shpirti. Cili prej neve kam dal shpirti o Allah. Kujtoj atë moment dhe atëherë ti kemi fal namazin me xhushu dhe me kënaqësi dhe kemi lut Allahun që Allahu më ta lehtëso agonin e vdekjes. Pejgamberi Islam i thot Ebu Jub el Ansariut, "Salli salat el muwaddi'." Do të falë namazin sikur se të jetë namazi jot lam të mirës. Sikur se të jetë namazi jot e lam të mirës. Pra ka vëzër edhe shumë gjora me folë për të më thënën për shkaqet e xhushush në namaz, po inshallah me kaq e mbarojmë inshallah javën e ardhshme binillah. Elusim Allahun azza wa jall që Allahu të na bën për atë të cilët e falim namazin me xhushu. E falem namazin ashtu siç Allahu na ka urdhëruar, shijojmë namazin me kënaqësi e falem. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.